çdo lloj le të themi përqendrimi i trupave të NATO-s apo edhe amerikane në Kosovë është pozitiv, edhe po të hapet një bazë permanente. Shiko, do më thënë, idealja idealeve dhe ishte që Kosova të antarësohet në NATO. Ajo dhe ishte qëllimi kryesor, ose letemi, ajo dhe ishte hapi vendimtar që do të garantohet të sigurin e Kosovës në planin afatgjatë, por që të bëhet kjo, do të duhet që Kosova të shkoj drejt njohjes nga vëndet mos njohse, që janë antare të NATO-s, dhe dihet se cilë është shtegu për të arritur deri aty. Kosova duhet i përmbahet obligimeve të marra, pra zotimeve të marra, përpara aleatëve, Bashkimit Evropian dhe aleatëve tjerë, sa i përket normalizimit të situatës me, pra normalizim marrëdhënieve me Serbinë, pavarësisht se ka në vazhdimsi, do të thënë ka sfida të shumta për të arritur këtë. Kështu që duhet që për mendimin tim Kosova të fokusohet tek implementimi i atyre dakordësive, marrëveshjeve që janë arritur. Për shembull, prej 1 janarit Serbia deklaroi se do të lejojë zbatimin e marrëveshjes që është arritur për targat e Republikës Kosovës. Pra do t'i lejojë që të qarkullojë. Kjo është një vendim mjaft pozitiv për vendimin tim që shkon për shtat sa i përket normalizimit të marrëdhënieve. Tani edhe Kosova duhet bëjë diçka për të dalë nga barikada dhe për të ndërmarrë veprime të cilat të japin një sinjal që Kosova është e gatshme të eci në drejtim të asaj që këshillohet dhe po këshillohet vazhdimisht nga aleatët, që ta bëjnë në mënyrë që edhe të largohen ato sanksione, cilat kanë një efekt ekonomik negativ të prekshëm në Kosovë. Dhe, si që thash, pastaj më mbrapa do të ndikoj në avancimin më të shpejt Kosovës në drejtim të synimeve që ka dhe të agendës, për të quar për para agendën euroatlantike, pra për t'ju bashkuar NATO-s e kështu më radhë. Sepse çdo lloj, le të themi, përqendrimi i trupave të NATO-s apo edhe amerikane në Kosovë është pozitiv, edhe po të hapet një bazë permanente, nuk diskutohet që do ishte pozitive, por në fund fundit gjëja më pozitive do ishte antarësimi në NATO, dhe për të antarësuar në NATO duhet edhe një herë thash të pranohet si shtet edhe nga shtetet të cilat nuk e njohin, dhe prandaj duhet të implementohen marrëveshjet që janë arritur, që janë dakordsuar. Dhe kjo është rruga e vetme për të arritur në synimet afatgjata që Kosova i ka. Dhe, zoti Shtunit, kam edhe një çështje shkurtimisht për ta diskutuar. A ka rrezik që Kosova të ketë ndonjë sulm të azëm ushtarak prej Serbisë pas parasysh se trupat e NATO-s janë këtu, apo mbetet ky rreziku i sulmeve, le të themi, sikur ai i llojit të Banjskës fare ishte? Pyetje shumë e mirë. Shiko, të gjitha raportet që kanë lexuar unë, edhe të mia që i kam shkruar, unë parashikoj që situata e sigurisë në Kosovë do vazhdoj të karakterizohet nga një rrezik i shtuar në 6 deri në 12 muaj të ardhshëm. Sidomos duke pasur parasysh edhe zhvillimet e fundit në Serbi dhe dinamikat politike atje pas zgjedhjeve, i kemi parë edhe protestat e dhunshme që janë duke u zhvilluar. Dhe sa herë që ka protesta kundër qeverisë në Serbi, vetvetiu duhet që të ketë shtim të vigjilencës, pasi mund të ketë tentime për të krijuar incidente në veri të Kosovës për të zhvendosur vëmendjen nga Beogradi për në Prishtinë. Pra, mundësia për incidente dhunshme apo sulme të ngjashme me Banjskën ekziston, aq më shumë duke pasur parasysh edhe faktin që kriminali Radojčić sillet vërdall i lirë dhe askush për organizatorëve dhe kryerësve të sulmit paramilitar në Banjskë nuk ka dalë para drejtësisë. Por edhe një herë them, kërcënimi ekziston, por unë nuk e shikoj kërcënimin si një sulm potencial të mundshëm ushtarak drejt për drejt nga Serbia. Mundësitë për një gjë të tillë janë pothuaj janë shumë të ulta, pikërisht për shkak të prezencës së KFOR-it
edhe çmimi të lartë që do i duhet të paguante Serbia nëse do të futej në aventura të tilla, të cilat do ta konfrontonin me NATO.